Mos abuzo. Prej më ledhe se ti je abuzuse. Sigur ta kutësha do me thonë abuzim. Ju, pro PDK-ja, cila ka qenë në pushtet, ka ullhesh me Ministrinë e Punëve të Jashtme, nuk e ka respektu ligjen për shërbimin e jashtëm. Ligjit që ka qenë në fuqi. Po, është konstatimi i Komisionit e Limburgja në ekspertiza. Jo, ndëgjo. Po, sikur ta kishe përcjell, ti punën e ministrisë, siç e kam përcjell unë, e kishe ditë procesin. Nuk po vjen keq ti as pak nuk je tu e ditë ndërruar. Kështu që gjithçka që je duke fol është jashtë nivelit. Ariana kur e ka bë kërkesën, e ka mendu gabim. Nuk mundesh. Kush je bre ti me kam thënë çka menoje, çka s'menoj unë? Ka pikthe un tim nëse ki çka me fol diçka. Mos u merr ti me mua. Mos abuzo. Prej më ledhe se ti je abuzuse. Je abuzuse, ti fitore gjithë je abuzuse. Edhe donë me e qitë prej teme, prej kontekstit gjithë shka. Prej më ledhe së fundit dhe sot, dy kërkesa ju kanë drejtue, ju kanë drejtu. Sigur ta kuptesha do me thonë abuzim. Ja, se ju ti dhjen gjithë shka. Qeverit e ju ja kanë abuzu me pushtetin, kanë abuzu me para publike. Jo dhe kushtetutën jene të shkel. Abuzim për abuzim kene bo jo. Edhe kushtetutën jene të shkel. Jo kene shkel kushtetutën, ministrat e tu e kanë shkel kushtetutën rranë. Na nëse dojna me vlerësu se si është bërë diplomacia dhe si është punu, nuk mundemi me dy persona tilë si ju, që nuk e kuptojnë procesin. Jo, ti e nga shumë për i me, Zoj, mësë jenë kualifikime personale, se s'vjeti kushtetutën.